Përshëndetje, mirë se dashur të Iraver. Gjendemi këtu në një prej plazheve më të frekuentuara të Ulqinit, edhe kemi ardhur me i pyet këtu pushuesit se çysh po kalojnë, çka kanë vrejë, diçka ndryshojnë prej viteve të kaluara këtu në Ulqin, të pas parasysh edhe ankesat e shumta të cilat i kanë pas pushuesit gjatë këtij viti, jo vetëm në Ulqin, por në përgjithë bregdetet shqiptare. Edhe një pyetje që kam ja u bëj sot është se cilat janë kujtimet më të mira që i kanë ata gjatë pushimeve të verës. Hajde shkojmë. Qysh keni kalu këtë pushim? Super mirë. Prej nga keni ardh? Na jemi pe Gjermanie, jetojmë atje, jemi pe plasë Vusins. Për ndryshe jemi familja Qosja. Vije gjithmonë në Ulqin. Falani në Ulqin. Super. Mirë shumë. Vije gjithmonë me familje, djali, reja, nipja, shoqja. Vim për çdo vit. Po me më tregu që a keni vrejt diçka ndryshen prej vitit të kalum si vjetë? Pa, pa, laj, zdi shka me të tonë, mirë. Po thua, ma shtrejt, shtrejtësime. Pa, a keni vrejt e që jo, shtrejtimin e... Po, tonë drejt ju. Se? Po, që akum në amenin. Që akum në amenin shumë. Po me më tregu se cilat janë kujtimet më të mira që i ki prej pushimeve të verës. Pa, me të thonë drejt, kam shumë kujtime, mas pa edhe ma familjen. Që të thmini kom rritë për shdo vjerë, jo marë, kom familjen në plavën gusinja që... Po diçka që nuk e harron korë, edhe sa të përmendë të Ulqinit ty të bjenë menë? Far bezë, di shka me thanë dhe shë. Ajte në oka, po t'jopë. Qka me thasë di, me fjetë mirë, me hangër mirë, me dalë mirë, me shetit, ha? Që ka shqeta shna jo. Me folë shqip, me folë shqip. Ok, që të ashtë më vina dhe të te pak. Që shkallan e kur veni këtu në Ulqin? Shumë mirë. E një më vetën si në shpiton. Jetojna në Gjermani, kena arrit fëmin atje. Po të i pru për shdo vjetë, ja kema arrit qëllimit edhe të aman i kem fëmin shqiptar. Ashtu adhe si... Në Ulqin me full shqip, apo? Kena mësu në Gjermani e këtu e gjithku. Do të thotë kur vinë në Ulqin ose në plavën gusi, e një vetën të aman si kur të ishin rritë këtu. Ajo ma e mira që ekziston për neve. Qa kemi vrejt diska ndryshim prej viteve të kalume këto? Prej viteve të kalume kemi vrejt pak shrejtësime normal është ajo. Oshë ma shrejtë gjithë kafi, për ne nuk është edhe qaqë, mirë po për këta njerë që jetojnë këtu, është pak ma fështirë. Po më intereson me ditë që shini njoftë të dy, mësini njoftë në lëqenë qëtë? Jo, na jeni njoftë atë jenë plavën gusi. Jeni njoftë që shë 4 vjeqë kur kemi kënd vegjel. 4 vjetë? Po, 4 vjetë kemi kënë dvegjel kur jemi njoftë. Mirë po s'kem pas diqka dashurin mes njani tjetrit. Unë e kom pas... E kur ka njës dashuria me s'jove dëve, si 4 vjetë më njoftë? Jo, jemi njoftë si kur fmi, kemi kënë bashkën shkollë, gjimnazën e kemi krye bashkën plavë. Mirë po masanej, kur shoku ka shku në Gjermani, ka ardhë atje, automatikë jemi kënë shokë edhe ka linë diqka ma teper. Mirë dhe tash, mirë me thonë drejtë. Shdo vire kjetë njëjta, di? Po thëmë vjejë njëri këtu e i shetë senet njëjta, po shumë ndryshim veç në shmime, se ndryshim tjetës po shefërt, jo. Okej, a vjenë, që sa vite vjenë Ulqinë dhe me më tregu cilë është kujtimi ma i mirë që e ki prej Ulqinë? U me thonë drejtë, që sa vjetë më duke, tash i kom 24 vjetë, si 24 vjetë, gjdo vjetë më mirë jam këtu. E kujtimi, po thëmë kështu se mbje mas parit e në men, me thonë vërtet, o kur jëmë ka një vogël e kena pas i banes, e pia tjetë e këmë ditë ku në Ulqini, atër e kemë pas shqitun, e kemë blej shpinë, e pia tjetë e mos shdo vjetë knena, që ajo kujtimi maj miri. Aja u kështë preferu ke i trive më ardhë këtu në Ulqinë edhe me pushu? Po, po, valla, jo kisha thonë, se me thonë drejtë, këtu njëri e një vetën mirë, e koha e mirë, nuk o ku e keqe. Ka senë, mund është me dalën qëtoj, mund është me dalën qëtet vogël, mund është me dalën për mra pakullës. Ke zdo farë senë, ku mund është me levizë. Në cilë është kujtimi ma që sharak, që sa e të përmendë të Ulqinit, ty të bënë me kesh? Tash po, tash më duhet me menua. Hajtë menua. Vakë pjena. Kur menoj, kështu plazha vogël, me thënë drejtë. Se? Se janë kujtimet kështu me shoke, si shkojshim gjithmonë atje, janë... Jam po thomë kështu shkallë, se shkojnë të nejtë e mund është më gjujtë pja tjetë në ujtë, për që atë kujtime i kam. Qa ke vrejt i qka ndryshem prej viteve të kalume këtu në Ulqin? Ola, mirë na mati këtë vina në pëshimet me familje me për në kod Jugoslavijës, kërë kone si tërkonë se në rojna, po si vjetë përveç shmimet që i ka në shku pak nëllë, mirë.
cilat janë kujtimet më të mira që ti i ki kur përmendet Ulqinit, që të bjen në mend diçka? Prej pa i botë 8 vjetë, se ne kemi shpinë të nësë ku kur ka qenë një Jugoslavia, në shtoj të ullë, në gjithë pushimet verore me familje, me vlozër, me kreti këna kryu, në si e fëmi. Unë e mojnë men Ulqinit kur s'ka posë qodra i sajtë, me qodra të unë, këna orë përpore, po të është mirë që kanë mëri, kanë investu gjithë njerët. Kjo plozha ka bërë një prej plozha më të postra që më lëqenë mirë është, përveç mimet. Cili është kujtimi më që sharak që kërë përmendit të Ulqinit ty të bënë me kishë shumë? Po besoj të ka ndohë të shka gjatë krejtë saj periude? Me fëmi kërë në konë si konë, kërë në qenë vogët si këta fëmija që pëllin me zonë, kërë në lu, i në zhytë me zonë. Të ke lujtë me zonë? Po, 8 vjetë kërë i kom posë që s'kom lujtë. E tash apo lun? Tash, ja, tash, është lujnë fëmija, nipat, mesat. A është e vërtet ajo thanja që thonjë parë 3 ditë në Ulqinë me pushu nuk llogaritet që ke pushu verës? Është e vërtet, na e në mësu, na që ty na duket mund për vetim duket së njëmi drenosit, kur viktu si në drenas, si e një sëllë, mund i lënë dhëmin lërërët për punë sigurisas, mësu të që ti të trazot i kushtë dhëminas. Për këtë Ulqinë a drenasi për ty? Po, po, njëjtë. Njëjtë, unë kur viktu si, unë për 8 vjetë që këtu jem rritë. Do me thonë, bjen i lënë dhëmin, po kur fërë problemi, pas s'ki në i brengë që ti ngusë dikosho, ti trazon dikosho, shpurgusht, shumë sene janë ma në regullë se në tjera, si dhejmë Shqipërina, Shqipëria jo një është, po atje tjetër puna sigurise, po dhejmë të sene më ndryshe, tjenë më ndryshe, po na nuk e di në ashtë të na duket, se na rrithë dhe na, po në një vetëm si me konë njëjtë si në drenasë, si në Kosovë, si morë këtë në malëzi njëjtë. Unë jam prej Deçanit. Po. Që sa vite vini në Ulqinë dhe që shpëkaloni si vjetë në pëshime? Që 14 vjetë regullisht. Ka 2 e në vitë. Unë jetoj në... Ulqinë mas shumë ti të Ulqini? Po, Ulqini shë... Gjitha gjash në regullë. Për mes... I ka të gjitha me thonë drejtën. Sidomos këtu në këtë biqin këtu, o shumë i në regullë. Pas tërtia në nivellë. Cilat janë kujtimet më të mira tuat kur përmendet Ulqini? Pa, normalisht kam shumë kujtime, adit. A të përmenda një dyshtë? Po, cëllin... Cëllin dyshtë, cilat një kima të veçanta kështë ma përta? Oh my god, që për t'jas... Po, beqen, si vend, se unë bitoj në Gjermania dhe po ashtu kam edhe shpi edhe në Francë, në Vizol, adin në Saint-Tropez, po ma shumë pëlqen këtu se e dhja. Dhe më thonë Ulqinit se ndronas me Francë? Absolutikisht jo. Kur? Jo. Ka të zëma përri në kujtëm që e kishtë të në Ulqinit që të ka ndohë? Shka? Me na i fa, me na i... Nuk mena me të forë shumë se... Po ma herët kërë e konë i ri e marë që 14 vjetë. Jo se kam qenë, jam në Gjermani jetoj, pa apo të këtë vikë to nuk me interesën fort. Veç du me përshu se unë jetoj ashtu kështu kam biznisit e mija në Gjermani dhe jam shumë nga kume me biznisit e këtë vikë to, veç me qëtë në unë teme edhe me vajzat vlaut, apo të në qështu. Kemi orë që 5 ditë. Qështë është moti, qështë pokajlani? Mirë, si vetë ka mu moti, mirë, shumë bukur, shumë knaqëm jemi. Edhe 2 ditë, pe i Kosovë e me orë, njërë edhe 2 ditë për këthejem për Gjermani. Okej, qëka të pëlqenë masë shumë të të Ulqinit? Të Ulqinit, asë për diva dhe qëka më të shpejë se tana. Da që janë ushqimet e mija, da që hotelet jenë mirë, da që siguria për mu shumë mirë është. Cilat janë kujtimet matë mira që i ki sa hertë përmendët Ulqinit? Esë për diva dhe që më tonë. Kujtime të na që sa vjetë vim, ka shumë, po s'pëdi momentalisht. Po mirë po kalim shumë, deti mirë, nëzetë, koha mirë, që edhe venë shqiptarve, venë juni. Pra të edhe vim më shpesh këtu, mirë, mirë është, kushtë të mirë. Sa ditë keni ardhë dhe qa keni vrejt diska ndryshem prej vitit kalium? Kemi ardhë që 2 ditë. Ndryshem vitën e kalumë s'kemi qenë, se jo pandemija s'kemi qenë vitën e kalumë. Mirë, ma mirë është, këtë vitën ma mirë. Shumë vendi që e mi konë një plarë tjetër, për këtë është fenomenal.
Ma bukur e kjo, shumë ma bukur. Ne ka lumë të që se kom, po më të që vene vite e vite me radhë. Me më të regu cilë është kujtimi ma i mirë që e ki prej Ulqine. Po kujtime, ko, shumë kujtime. Shtuar kemi kaluës, mi kona dhe para 5 vite mi kona. Mirë kemi kaluës, ta është ma mirë. Po, ta, pa diçka që të bjen menë sa herë përmendot Ulqine? Qa të kujtojnë Ulqine kështë? Ta është se po kujtojnë, ta është më kom shumë kujtime. Në momente se po kujtojnë. A janë të mira atë kësia? Mira, të mira, të mira. Mirë, mikë pritja njerës, 90% shqiptarë këtu, për të dhe venë ishtë. Po ju zoj që sheni të kalu? Shumë mirë, o knaqëm, është knaqësi me ordhë këtu. Pak janë shtrejtime, në krasi me vitet e kaluara, shtrejtimet janë shumë, qmimet janë shumë të lorta. Unë vjen keq për pushusit nga Kosova, nga vendet tjera që vinë këtu, e qmimet janë shumë të lorta me standardin atjet. Po të që janë papërballueshme, a? Janë papërballueshme, po. Në përgjësi kështu, mirë është, mikpritja është e mirë, ushqimi është i mirë, krejtë mirë në regullë, vetëm qmimet janë 2-3 fish ma të lorta. Na që jetojmë jashtë, ato është e papërballueshme, e limo për këta që i kanë rrugat shumë të ulta. Jo shumë ndryshime, do më thonë si për herë bukur, shumë mirë. Se të dashme ma le e pigrus për me folë? Kush më le? Po thash, a e ndut me më le ka herë? Po tua? Po, normal. Cilit për merë leje ma shumë ka njerë, kështu, ma shpesh? Gruja. Gruja ty? Po. Okay. Ani mi që edhe ti për merë leje gruz ka njerë, për me të lënë me folë? Du të drejtë dhe barabartë, akum një që është të dishka. Okay. Dhe me thënë jo ko kitë barabartë? Po, po, pa tjetër. Me më tregu cilat janë kujtimet ma të mira që i keni në Ulqen? Kujtimet ma të mira janë para 15 vite. 15 vite, 16, dhe më thonë shumë, dishka më ka do ka tjerë, ma ndryshur konë se tash. A do tash e bugër? Zdi, tash, njerëz, a dhe më thonë, njerëz një kom ndryshë, dhe më thonë, atmosfera o kom ndryshë, zdi që atë thëmë, dhe më thonë, më kom për shtypje në dojë, dhe më thonë, sa Ulqin. Po, mendimi jem, dhe më thonë, ka ndryshu pak, dhe më thonë, jo vesh në Ulqin, apo punaj, po njerëzit, se thalë, ta më ka ndryshu për stepë në dishka. Rejtje, që sheni të kalu në pushimin si vjetë? Për shëndetje mirë shumë jemi të kalu, kuak përna merë shumë mirë, edhe shumë prefekt është mirë. Qa po vreni ndryshem prej viteve të kalu me si vjetë në qenë? Diçka me shtrajtrim begi shumë qmimet shumë të nalta, për tjetër sen mirë, kejtë të okej është. Përshëndetje. Përshëndetje. Më më tregu se që shetë të kalu në pushime? Shumë mirë. Po kalojnë, jemi ardhë me familje, me dy vlaznit e burrit, në kanarë për Gjermanisë, në jetojmë Kosovë, të në Gjermani, atje s'po mujmë për të më bo pushime, këtë pak ma lajtë. Po, mirë. Pas ka ardhë në pushime bashkë me kunata, a? Po. Edhe ndeti me kunata? Po. Okej, okay, që shkallon me kunata? Super. A kemi pas nëjherë nëj problema, nëj diçka me kunata? Hiq. Ndështë edhe si kom pas ofer. Nuk kena jetu bashk, po okay, si do qoft, jemi që shumë vite bashk, kishe mujtë ndë njëherë me pas ka një pretekst më të keq, e kur kje s'ka ndodhë. Qëka po vreni diçka ndryshem prej viteve të kalume këtu në Ulqen? Po mirë, hera parë është se vim që të plazhën Koba, Kaba që shpëthiret kjo po, e në ka pëlqysh shumë që ke plazh, kena bo pëshem shumë të mirë, kështu që u knaqëm. Okay, këtu me të pyë cilën prej kunatave do mas shumë të? Asë kom dalim. A jo, ha. Te kunat, cilën e do mas shumë? Asun dalim, dvaj. Da kalëm shumë mirë. Me tret kunet, me dy kunet e me burë, mirë kalëm. Sini të kalu si vjetë pushime? Mirë po kalëm shumë. Sa po prejnë ndryshime prej herave tjera këtu në Ulqen? Valaj, kur gjo mirë, shumë mirë. Tana heret edhe ta shumë, shumë a mirë.
Shërina këtu edhe me disa pushut që janë vlaznia dhe që shumë shpesh vimë bashkë në dejti. Si po gale në? Shumë mirë, shumë bukur. Qa po prejni ndryshim prej herave tjera këtu në Lqenë? Këtu ndryshim nuk ka atë shumë, po kjo plazh shumë e bukur, kështu vimë gjdo herë. Këtu kaloj mirë, siguria është e mirë, të në gjithët mirët. Po në pushim po vjeve me vlaznit? Po, me vlaznit. Si po gale në? Shumë mirë, shumë mirë. A ma mirë më arë në dejti me vla, me bëgjënak? Me për mu me vla. A e kona janë në dejti me bëgjënak? Po, kam qenë. Që shkeni kalu? Mirë, mirë, kemë kalu, mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Edhe me bëgjënak, por me vlazën ma mirë. Cilat janë kujtimet matë mira që i ki prej ulqinit, cartë përmendët ulqinit? Paj, për momentin kujtime, së përdi si të thëmë, muzika shumë e adhëroj, i du, kështu që shkoj. Muzikë, gjithë, gjithë, nuk është, ja, gjithë, ja, ja, gjithë, ja, ja, gjithë. Yll limonin, a? Ja, yll demin, yll demin. A, yll demaj, a yll limonin? Yll demaj. A, okej. Shumë e simpatizoj, kom jaranime të, familjarisht, kështu që mirë gjithë. Po, ju që shini të kalim pushime? Mirë, falim dhejtë, shumë mirë, dhe qëta shumë mirë, koha mirë. Qa keni vrejt diska ndryshime prej herave të kalume këtë në qenë? Kom vrejt pak është ma shtajt si vitet të kalume, pa normal se ta është kriza pak gjithë ka është. Ku ka qenë për para korona për që ta sigurisht. Ishtë dhe qëta është mirë, mirë është. Okej. Ma mi ndete me vla me bëzënak? Me vla. Dhe se të vlaone vetë atë është në stivatë? Me vlazni ma mirë shumë. Se kaluj mirë, po, me vlazë ma mirë shumë. A e konë ndete me bëzënak? Jo, si më konë. Pa bëgjënak t'i kom gjërmonë e me ata pak ma s'kem shumë. Përshëndetje, nësë me nga të regu se që shka qenë sezona se vjetë këto në Cabo Beach? Po, përshëndetje, sezona ka qenë e mirë, jemi të knaqën, dërët është ka qenë mirë shumë, dzitë ka qenë shumë, aja ka kënë kresoria, mirë shë qërë mirë, dërët është ishë në regullë gjitha, jemi të knaqën. Pësë që ka qenë dzitë, që a keni po të shka ndryshem prej vitit kalum, viteve tjera? Ndryshim nuk kemi vetë se jemi ma të pregaditun, kena qenë ma të pregaditun shumë, gushë kena pas, është një ndër plazhat ma të frekuentu ma në Lqenë. Mundohemi me misafirë të jemi në regullë, kjo e gjitha. Po me më tregu se sa kanë qenë të knaqën pushuesit edhe se që shkanë kalu, a ka pas frekuentimat ma të tyne prej viteve të kalume, apo ka qenë njëjtë? Frekuentimi ka qenë njëjtë, na jemi me të vërtetë si vjetë jemi edhe ma shumë se vjetë. Frekuentimi njëjtë, pushusë janë shumë të knaqën, shijet po të regonë plazha vetë, e cila është plotë. Kështu që gjohë ankesa prej pushusëve nuk kemi, gjitha janë regullë, në monohemi me ja plëcu dëshirat e tyne, atë sa kena mundësi edhe kjo është. Falënderit shumë. Me nërë qofë që e falënderit edhe për juve që nga keni ardhë, jeni të mirë së ardhë.